Papa Francesku, Papa I parë latinoamerikan dhe jezuit në historinë e Kishës Katolike, ka ndëruar jetë në moshën 88 vjeçare pas një betejë me pneumoni të dyfisht. Drejtoresha e një shkolle 9 vjeçare në Durrës ka detyruar mësues dhe nxënës të marrin pjesë në aktivitetet politike në një ditë pushimi. Prej më shumë se një javë, një nga aparaturat kryesore të rrezatimit ka dalë jashtë funksionit në Spitalin Onkologjik të Tiranës, duke lënë pacientët me kancer në pritje të pasigurt për trajtimet jetike. Një 53 vjeçar është arrestuar në Perugia të Italisë pasi u kap me 40 kg kokainë dhe 189.000 euro kesh, të dyshuara si përfitime nga trafiku I drogës. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TVADheu. Papa Francesku, Papa I parë latinoamerikan dhe jezuit në historinë e Kishës Katolike, ka ndëruar jetë në moshën 88 vjeçare pas një betejë me pneumoni të dyfisht. Vatikani I konfirmoi lajmin, ndërsa kolegji I kardinalëve po përgatitet për konklavën që do të zgjedhë pasardhësin e tij. Papa Francesku, Papa I parë latinoamerikan dhe jezuit në historinë e Kishës Katolike, ka ndëruar jetë në moshën 88 vjeçare. Vatikani I konfirmoi vdekjen e tij ditën e sotme pas një betejë të gjatë me pneumoni të dyfisht. Ai ndëroi jetë në orën 7:35 minuta të mëngjesit me orën lokale në Vatikan, siç u njoftua nga kardinali Kevin Farrell në kanalin televiziv të Vatikanit. I lindur si Jorge Mario Bergoglio në Buenos Aires në vitin 1936, ai u zgjodh pap në 13 mars të vitit 2013, duke pasuar Papa Benediktin e 16. Papati I tij u shënua nga përpjekjet për të reformuar Kishën Katolike me thekse veçantë te përulësia, drejtësia sociale dhe ndihma për një komunitet të marginalizuar. Ai ishte një mbrojtës I të varfërve, mbështeti bashkëtesat civile për çiftet e të njëjtit seks dhe bëri thirrje për heqjen e dënimit me vdekje. Megjithatë, papati I tij hasi edhe kritika nga fraksione konservatore brenda Kishës, të cilat nuk pajtoheshin me qëndrimet progresive. Në muajt e fundit, Papa Francesku ishte shtruar në spital për shkak të pneumonisë së dyfisht, një gjendje e përkeqësuar nga problemet e mëparshme me mushkëritë. Megjithse pati raportime për përmirësim, ai ndëroi jetë pas një përkeqësimi të gjendjes shëndetësore. Tani, kolegji I kardinalëve do të përgatitet për konklavën që do të zgjedhë pasardhësin e tij. Drejtoresha e një shkolle 9 vjeçare në Durrës ka detyruar mësues dhe nxënës të marrin pjesë në një aktivitet politik në ditë pushimi. Denoncimi është shoqëruar me mesazhe në WhatsApp, I cili ngre dyshime dhe alarm për presion dhe shkelje të ligjit. Një denoncim shqetësues ka mbërritur në redaksin ton nga një mësuese e një shkolle 9 vjeçare në Durrës, e cila ka zbuluar një rast skandalos ku drejtoresha e shkollës po detyron mësuesit dhe nxënësit të marrin pjesë në një aktivitet politik, pavarësisht se është ditë pushimi zyrtar për shkak të Pashkëve. Denoncimi është shoqëruar me mesazhe nga grupi I shkollës në WhatsApp, të cilat tregojnë qartë presionin e ushtruar nga drejtuesja. Sipas mesazheve të siguruara nga redaksia jon, drejtoresha ka urdhëruar mësuesit që të dalin më datë 21 prill në orën 11 në sheshin para bashkisë për të zhvilluar aktivitete ku do të jenë të pranishëm kryeministri Rama dhe kryebashkia Sako. Ajo ka kërkuar që mësuesit të shoqërohen edhe me 5 nxënës secili dhe emrat e tyre t'ia dërgojnë privatisht me listë. Mesazhi I drejtoreshës shton: Kujtoni nxënësit për nesër që duhet të parapërgatiten në orën 14:45 minuta. Nxënësit do të shoqërohen edhe nga mësuesit natën e mirë. Mësuesit janë udhëzuar të mos mungojnë dhe të mos përgjigjen në grup, duke u kufizuar mundësia për të shprehur pakënaqësi. Mësuesja denoncuese shprehet e revoltuar, pse duhet unë nesër të dalë në punë kur e kam pushim me ligj. S'kemi ku ta gjejmë të drejtën se na fluturojnë nga puna. Sipas saj, drejtoresha po shkel hapur ligjin, duke I detyruar mësuesit të angazhohen në aktivitete politike, diçka që është rreptësisht ndaluar për punonjësit e arsimit. Skandali merr përmasa edhe më të mëdha kur marrim parasysh që zgjedhjet parlamentare në Shqipëri do të mbahen më 11 maj të këtij viti dhe ky aktivitet duket qartë si një përpjekje për të përfshirë institucionet arsimore në fushata politike. Përdorimi I nxënësve dhe mësuesve në këto aktivitete është jo vetëm I paligjshëm, por edhe një shkelje e rëndë e etikës profesionale dhe të drejtave të tyre, veçanërisht gjatë një dite pushimi zyrtar si Pashkët. Ky denoncim ngre pikpyetje serioze mbi autonominë e shkollave, përdorimin e nxënësve në aktivitete politike dhe presionin ndaj mësuesve. Është e papranueshme që institucionet arsimore të përdoren për qëllime politike, sidomos duke detyruar mësuesit dhe nxënësit të marrin pjesë në aktivitete gjatë ditëve të pushimit zyrtar.
Prej më shumë se një javë, një nga aparaturat e rezatimit ka dalë jashtë funksionit në Spitalin Onkologjik në Tiranë, duke lënë pacientët me kancer në pritje të një trajtimi jetik. Qytetarët apelojnë për ndërhyrje urgjente të Ministrisë së Shëndetësisë. Spitali Onkologjik në Tiranë ka lënë të sëmurë në mëshirë të fatit pasi një nga aparaturat kryesore për terapinë me rezatim ka dalë jashtë funksionit. Prej më shumë se një javë, pacientët që ndjekin trajtimet e përditshme janë të detyruar të presin në ankth se kur do të rifillojnë seancat e tyre. Ne japin vetëm justifikime, kur e pyesim stafin, thonë s'kemi çfarë të bëjmë, do ju njoftojmë kur të rregullohet. Por për ne çdo ditë ka rëndësi, çdo orë është jetë, shprehet nga qytetare e cila ka motrën e sëmurë me kancer të shtruar në këtë spital. Në një kohë kur mijëra pacient nga i gjithë vendi mbërrin çdo ditë në Spitalin Onkologjik për të marrë trajtimet e domosdoshme për mbijetesën, ky problem thekson sërish një të vërtet të hidhur. Shëndetësia falas në Shqipëri shpesh është një sinonim i pritjes, mungesës dhe cilësisë së dobët. Ky është një realitet i trisht në sektorin e shëndetësisë publike. Çdo herë që një problem tenton të zgjidhet, menjëherë lind një tjetër, pavarësisht se ky është një ndër sektorët ku shpallen më shumë tender dhe investime, situatat e emergjencës mungojnë. Vetëm pak ditë më parë u denoncua publikisht mungesa e një ilaçi etik për pacientët që vuajnë nga leuqemia mieloide kronike. Prej më shumë se 2 muajsh, ilaçi nuk është i disponueshëm në QSUT, duke detyruar pacientët që ta sigurojnë privatisht ose nga të afërmit e tyre jashtë vendit, shpesh me një kosto të papërballueshme, prej qindra eurosh për dozë. Herë mungon irinotekani, herë tjetër karboplatina, ndërsa ditën e sotme qytetarët denoncuan se është prishur edhe aparatura e rezatimit në onkologjik. Qytetarët apelojnë për ndërhyrje urgjente të Ministrisë së Shëndetësisë. Ju lutemi, vendosni dorën në zemër. Këta njerëz nuk kanë kohë për të pritur, janë në luftë me vdekjen dhe duan të jetojnë. Ndërhyrja duhet të jetë menjëhershme, jo vetëm për të rregulluar aparaturën, por për të vënë në funksion të plotë sistemin, thuhet në mesazhin e një familjari të një pacienti. Një 19 vjeçar shqiptar është ekzekutuar mbrëmjen e djeshme në Francë pranë një stacioni treni në SNFC. Policia po heton pistën e përfshirjes në aktivitete kriminale ndërsa autori është ende në kërkim. Një ngjarje rënd ka tronditur qytetin Clermont-Ferrand në Francë mbrëmjen e djeshme, ku një njerëz shqiptar vetëm 19 vjeç është qelluar për vdekje me armë zjarri në rrugë, në zonën e stacionit të trenit SNFC, konkretisht në Venue Cheras. Sipas mediave franceze, autori ka qelluar ndaj viktimës nga një makinë lëvizje dhe më pas është larguar me shpejtësi nga vetëngjarja. Policia dhe shërbimet e urgjencës mbërritën menjëherë në vendin e ngjarjes dhe tentuan të reanimonin të riun, por pa sukses. Ai u shpalli vdekur nga mjekët e urgjencës pak para orës 20:30 minuta. Burime policore thanë për mediat lokale se njeriu shqiptar nuk ishte i njohur më parë për autoritetet dhe nuk rezulton të ketë pasur precedent penal. Për hetimin e ngjarjes është angazhuar Divizioni për Kriminalitetin e Organizuar dhe Specializuar, që ka nisur menjëherë punën për identifikimin dhe kapjen e autorit. Identiteti i viktimës nuk është bërë me dije nga mediat franceze. Motivet e këtij ekzekutimi të rënd nuk janë ende të qarta, por vendodhja pranë një pike të njohur shpërndarjeje të lëndëve narkotike ka ngritur dyshime se mund të jetë lidhur me prapaskena kriminale. Ngjarja ka tronditur komunitetin shqiptar në Francë, ndërsa autoritetet janë në presion për të zbardhur sa më shpejt këtë vrasje që ndodhi në mes të rrugës, në një zonë të frekuentuar dhe në oraret kur qarkullimi është ende i lartë. Hetimet vijojnë. Një 53 vjeçar shqiptar është arrestuar ditën e djeshme në Perugia të Italisë pasi u kap me 40 kg kokainë dhe 189.000 euro kesh të dyshuara si të përfituara nga aktiviteti kriminal. Autoritetet italiane vlerësojnë se droga ka vlerën e rreth 4 milion eurove në treg. Një 53 vjeçar është arrestuar ditën e djeshme në Perugia të Italisë pasi u kap me një sasi të madhe kokaine dhe parash kesh. Mediat italiane raportojnë se shqiptari ndodhej në një automjet që lëvizte në mënyrë të dyshimt në aksin Perugia-Betole. Pas ndalimit, ai u shfaq nervoz dhe nuk dha shpjegime të besueshme, çka shtyu policinë të kontrollonte makinën në mënyrë të detajuar. Gjatë kontrollit, efektivët zbuluan një ndarje të fshehur nën sendiljen e pasagjerit ku ndodhej një pako me kokainë rreth 1 kilogram. Pas kësaj, hetimet çuan në një garazh në Sulsa Maggiore, ku u gjetën rreth 39 pako të tjera me drogë, duke e çuar totalin në mbi 40 kg kokainë. Po ashtu u sekuestruan 189.000 euro kesh të dyshuara si përfitime nga trafiku i drogës. Sipas autoriteteve italiane, vlera e drogës së sekuestruar në treg ka rreth 4 milion euro. Shqiptari u arrestua dhe u dërguar në paraburgim në Perugia, ku do të qëndrojë deri në seancën për dhënien e masës së sigurisë.
Studimi AI 2027 parashikon një pikë kthese për njerëzimin deri në tetor të vitit 2027, kur inteligjenca artificiale mund të arrijë nivele që te i kalojnë kapacitetet njerëzore. Skenari i shfaqjes së një superinteligjence ngre pyetje të rëndësishme mbi përgatitjen e shoqërisë për këtë zhvillim teknologjik. Një studim i fundit i AI 2027 parashikon se në tetor të vitit 2027 do të arrijmë një pikë kthese vendimtare për të ardhmen e njerëzimit për shkak të zhvillimit të shpejtë të inteligjencës artificiale. Studiuesit theksojnë dy rrugë të mundshme: ngadalësimi i zhvillimit për të shmangur rreziqet apo vazhdimi pa frena për të mos mbetur pas në garën globale, sidomos përballë përparimeve teknologjike të Kinës. Ky parashikim mbështetet në të dhënat dhe analizat të detajuara pjesë e studimit me titullin AI 2027, i realizuar nga një grup kërkuesish në fushën e inteligjencës artificiale. Një ndër emrat më të spikatur mes tyre është Daniel Cototalio, ish punonjësi OpenAI, i cili në vitin 2024 e braktisi kompaninë dhe deklaroi se kishte humbur besimin se ai do të vepronte me përgjegjësi ndaj fuqisë që po krijonte. Në këtë studim, zhvillimi i AI përshkruhet përmes një historie të ndërtuar mbi një kompani imagjinare të quajtur Open Brain, emri së cilës është një lojë fjalësh që kujton OpenAI. Kjo kompani krijon modele të inteligjencës artificiale të cilat nuk përdoren për tregti apo për përfitime ekonomike, por vetëm për kërkime dhe zhvillim shkencor. Çdo model i ri më i fuqishëm përdoret për të ndihmuar në ndërtimin dhe trajnimin e modelit pasardhës, një proces që shkakton një rritje eksponenciale të kapacitetit të këtyre sistemeve. Sipas skenarit të studimit, në më pak se 3 vite mund të arrijmë te një model i quajtur Agent 4, një AI aq e avancuar sa që duke funksionuar me shpejtësinë e një truri njerëzor, do të jetë cilësisht më i mirë se çdo studiues në botë në fushën e inteligjencës artificiale. Por ndikimi i kësaj teknologjie nuk do të ndalet vetëm në shkencë. Këto modele pritet të ndikojnë në të gjitha fushat strategjike, nga programimi dhe hakerimi tek ndërtimi i armëve biologjike, madje deri edhe në marrjen e vendimeve politike. Në fund të vitit 2027 pritet të shfaqet një superinteligencë artificiale që do të tejkalojë njeriu në çdo aspekt mendor. Ky nuk është një skenar fantastiko-shkencor, por një paralajmërim i bazuar në të dhënat reale që ngre pyetjen thelbësore: a jemi gati për të bashkëjetuar me një teknologji që mund të na tejkalojë? Dhe nëse jo, çfarë hapash duhet të ndërmarrim sot për të qenë të përgatitur për të nesërmen? Zonja dhe zotërinj, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë në takofshëm.